shpejt rapa, e dentisti dorë let. I, pasta urne prush me prush, fëmi, ejane, ejane. Eris, qëfar është file përësh? Është e përësh i projekten, kanë të shëndosh fëmi të lumtur. Pas ka dhe ushqime, po ulemi atër. Mirë, ullële. Por fëmi të dashur, du të keni kujtas me ushqime. Duhet të hani vetëm ushqime të shëndetshme për dhëmbët, kështu na kanë mësuar në projektin Vend të shëndosh fëmijë të lumtur. Eris, cilat janë ushqimet të shëndetshme për dhëmbët? Ushqimet të shëndetshme për dhëmbët janë uji, qumshti, çaj i kamomilit, gjothi, buka, pemë dhe perime të freskëta. E cilat nuk duhet i përdorim? Çokolada, ëmbëlsirat, bombonet, qipsat, kikirikat, farat me krep dhe biber dhe pjetë e gazuara. Këto ushqime nuk duhet që përdojmë shpesh. Mua mu pas kam prishur dhëmbët, unë nuk kam qenë as njerë të këtë dentisti. Dinar, ne kemi qenë edhe ma erë të dentisti, kemi kaluar shumë mirë, këtu ofër është një klinik dhe dore me klinika dhe dore dente. Vërtit, a mund të shkojnë pra? Po, pa tjetër! E janë i pra. Wow, sa pire pasta reguluar klinikën dentore dentin? Ja, arretëm. Mirë dita, fëmijë të dashur. Mirë dita. Urdhërani? Mi ardhët për një vizit, a është dentisti këto? Po, këtu është, urdhërani. Hyni brenda. Mirë dita, doktor. Urdhëro, kanë ardhur disa fëmijë për vizit. Për të jetë, ja, ta një dëzit. Fëmi të doshur, dentisti tani po vjen. Faleminderit. Mirdita fëmi të doshur. Mirdita, doktor. Si jeni? Mirë. Më vjen shumë mirë që ju takoj. Faleminderit. Ne kemi qenë në marë të fizikë, kemi kaluar shumë mirë. Tani me vete kemi moshë kokuntori lori. Është i rakor që shumir, po cili është rinuri? Doktor, unë jam rinuri. Kam order për një vizit. Rinor, i ke pastruar sot dhëmbët? Po, doktor, i kam pastruar. I pastruj dhe në mëngjes dhe në mbrëmje. Shpesh her i pastruj edhe para se të shkoj në shkull, por dhe pasi të kthehem nga shkulla në shtëpi. Rinor, i atë të tregoj diçka. Isha këtu maskota? Kjo e para është dhëmbi shëndoshë. Kjo e dyta është dhëmbi shëndoshë, por i papastër. Ndërsa kjo e treta është dhëmbi papastër dhe i prishur. Mos harro, për të posur dhëmbë të mirë dhe të pastër, ti duhet të kesh kujdes edhe gjatë larjes së tyre. Duhet t'i losh të porin nga pjesa e lartme, nga lartë poshtë. Pastaj si për foqen e brendshme. Pastaj si për foqen kafshuese. Dhe me kash përfundon pastrimi dhëmbëve. Do edhe ti t'i pastrosh dhëmbët? Po, doktor, edhe unë dua t'i pastroj. Doktor, unë nuk di si të shprehem gjashëm si kur jo, por nëse gaboj gjatë pastrimit të dhëmbëve, ju lutem më ndihmoni. Pa tjetër, shumë mirë, por mos harro,
Ti duhet të kesh kujdes edhe në ushqime. Edhe në ushqime, duhet të përdorosh më shumë. Uj, qumësht, djap, buk, çaj kamomil, pem dhe perime të freskta. Këto ushqime duhet përdorur më shumë. Duhet përdorur më pak. Çokolata, ëmbëlsira, bombone, cipsa, kikirika, fora me krep dhe biber, pije të gazuara. Këto ushqime duhet përdorur më pak. Doktor, faleminderit shumë për këshillat, por tani dua të ma bësh një vizit dhe të më tregosh se kam gjendjen me dhëmbët, sepse kam parë në pasqyrë se disa kam filluar të më prishen. Patjetër, të shkojmë tek karrigeja. Ullu në karrige dhe t'i sho dhëmbët, ta vë për porsën. Tani unë duhet t'i pastroj dhëmbët. Duhet t'i pastroj dhëmbë, duhet t'i pastroj duar. T'i vendus dorzat dhe moskën. Pastaj t'i sho dhëmbët. Hape do dhe t'i një pol dorzat? Po, do t'i marrë në shtëpi, faleminderit doktor. Tani hape gojën. E u fillon shumë të bukur. Por me sa shoh vetëm dy kanë filluar të prishen. E janë të në ditë tjetër dhe do t'i pastrojme ta heqim shtresën e keqe të dhëmbit. Po, do të vi me mamin, babin dhe motrën. Miru pofshim, Rinor. Doktor, faleminderit shumë, tani më të cove. Po gjë, unë jam gjithmonë i hapur për këshilla ndaj fëmijëve. Thank you.